Përshëndetje! Mirë se keni ardhur në FunDay edhe për ditën e sotme. Çfarë sot është e njëjtë? Sot mbyllet votimi për Like Ship Top 10. Mos harroni, sot është dita e fundit ku ju mund të votoni edhe të përzgjidhni këngën tuaj të preferuar shqiptare. Ne sot do fillim chartin muzikor të javës nga vendi 10 tek vendi i parë, kush janë këngët më të mira të kësaj jave, më të suksesshme, më të preferuara etj. Sigurisht po të njëjtën punë, me të njëjtën gjë merremi edhe të dielën orën 10 të mëngjesit. Zgjohemi me njëri tjetrin, edhe dëgjojmë kështu këngët më të mira shqiptare në frekuenca 105.7 në In Radio. Dëgjoj njëri muzikë? Gjulio, në rastin nuk mund ndrosh edhe këngë, po mund ngresh edhe zërin, që është shumë e rëndësishme se nuk po dëgjojmë asgjë, do fillohet tani si me muzikë gjasme dhe jo të këndoj. Do të qëndrojmë edhe sot bashkë 2 orë të tjera, sigurisht ku like motiv do të jetë muzika e mirë, këngët më të mira të momentit, më të reja, edhe kjo që dëgjojmë në sfond do të jetë sot pjesë e preferencave muzikore, do t'i përcjellim tek gjithë ju. Sigurisht çdo ditë edhe sot do të merrem me komentet në Facebook, edhe në Instagram, ku po ju pyesin për një çift të ri në showbiz, janë nga këto që janë të riqe mos e kputse, edhe e pranojnë edhe se pranojnë, në fakt ato nuk e pranojnë, ne i shohim bashkë me njëri tjetrin, ato jemi thjesht shok, e të tjerë, po sot kërkojmë mendimin tuaj në lidhje me çiftin në fjalë, është Eni Koçi dhe Genç, që unë nuk ja them mbi emrin se ka shumë të komplikuar dhe s'ka ndërmend të gaboj. Do flasim për listën e 100 personave më të pasur në botë, edhe ka surpriza, nuk është, ma besoni që ka shumë surpriza në listën e 100 personave më të pasur në botë, është publikuar tani. Më flasim gjithmonë për këto që e kanë deklaruar pasuri. Gjithashtu do të sillim këngën e fundit të Ledrit, ne ja bëm atë skanimin, sepse ndryshe e sollëm edhe në Facebook dhe në Instagram, ku ju thatë përgjigjet tuaja se si ju dukeshte kënga, përgjithsisht ishin komente pozitive dhe komplimenta. Po tani ta shohim edhe do të bëjmë disa detaje për këtë produksion, teksa ta sjellim edhe si Hot of the Day. Kemi një top 5 në klub, shkruan trendi i vendosjes së këmbëve për të dukur më të gjata. Unë nuk e kisha mësuar këtë trend, unë thjesht bëj këtë trendi që atë njeriu që po bën foton e shtrin në tokë, domethënë që të bëj foton dhe duket akoma që dukem unë akoma më gjatë, por ekziston nga një trend tjetër dhe nuk do të mund ta torturoj më personin që do më bëj foton. Do flasim për historitë e dashurisë që ka patur Noizi. Ka patur Noizi histori dashurie? Duket pak e pabesueshme, do flasim pak më vonë, për gjithë ato që shohin shumë ëndra, unë rrallë herë, por shumë rrallë herë shoh, do të themi se çfarë do të thonë ëndrat tuaja disa prej tyre dhe çfarë duhet bëni në rastin konkret. Edhe kaq pastaj, nuk kemi më asgjë tjetër, sigurisht nuk mungojnë Hot of the Day edhe një version shumë i këndshëm i këngës së Dua Lipës do të vi, shumë simpatik që do t'ju pëlqej. Mos harroni të na ndiqni në gjitha rrjetet tona sociale, tani që filluam, po deri nesër, deri të hënën, derisa të doni ju mund ta ndiqni. Ne jemi gjithmonë në emrin Tv Albania, si në Instagram, edhe në Facebook, edhe në Twitter, edhe në kanalin tonë YouTube, edhe në çfarëdo lloj rrjet social që ju e frekuentoni, e preferoni, e të tjerë. Do të shkojmë tek kënga e fundit e JP Cooper që vazhdon të jetë një sensacion dhe filloi FunDay. E po të dëgjosh një ndër këngët më të bukura të kësaj vere, që është kjo e Chris Brownit, me kaq shumë zë të vogël, sigur e ka ndezur komshiu Matan, nuk e di. Na dëgjoj Julio, si rrallë herë. Isha gati të më përshëndetje, mirë se keni ardhur, nuk e di pse më duket sikur pason ndërhyrje, ne sapo kemi filluar dhe kemi ardhur në studio. Çfarë zhurmë bën nga ky fundi, e tmerrshme. Për një herë se të mulohemi një çik se kam edhe gjyshen këto ditë në shtëpi, edhe hajde duroj ku shkoj pastaj dhe më shef se sa më shef me xhinset grisura, thot, ama më jep një gjilport ti kap ti qep ato xhinse. Gjithsesi, gëzuar ditëlindjen gjithë ato që festojnë sot. Gëzuar gjithë ato që festojnë në përvjetor dashurie, ka një lloj datë specifike, një datë veçantë, edhe gëzuar gjithë ato që sot janë pushim dhe po rrinë në shtëpi, se kam përshtypjen gjithë studentët, gjimnazistët apo nxënësit, janë super të lumtur se sot zgjohen vonë edhe nuk zgjohen herët. Dhe unë jam shumë e lumtur se nuk ishte trafik si zakonisht, se që kur ka filluar universiteti, më duhet 2 orë të vi në punë edhe nuk kam lënë këngë, do të thonë aq shumë rri në trafik, saqë edhe në 105.7 ku dëgjoj muzikë, më qellon ta dëgjoj 3 herë një këngë, se kthehen ato të shkretat. Aq gjatë më ka qelluar të jem trafik këto ditë. Gjulia, kemi ndonjë këngë të Encës ne andej këtej? Se Enca ka ditëlindjen edhe ka të marrë vesh gjithë, për shembull Ronela i kishte bërë një super urim për ditëlindjen, se i kishte kënduar këngën Ciao Ciao në një mënyrë të frikshme. Dhe për këtë ishte ndërgjegjshme dhe Ronela vet, kishte bërë një version akustik të këngës së fundit të Encës. Mirë, s'ka për mos e vrisni.
Enca feston 22 vjetorin sot. Enca është me vogël se unë? Wow, kjo po që është surprizë. Gjithsesi, ajo mbeti një ndër personazhet më të komentuar të showbizit. Ka sjellë gjithmonë produksione që janë preferuar së tepërmi nga publiku. Është një ndër personazhet pa diskutim vazhdon të jetë mbretëresha e Instagramit, është më e ndjekura. Ne urojmë edhe 100 vite të tjera, dhe 100 edhe më shumë produksione të tjera muzikore të këndshme e të bukura siç ajo i ka sjellë deri më tani. E përshëndesim shumë dhe unë shpresoj që jo tani, po në asnjë vit mos i presi ato flokët që i ka realisht shumë të bukura. Sikundër e di për nga arsyeja se sot është ditë pushimi zyrtar, festohet edhe shenjtrimi Nën Terezës. Ne kemi pas bërë aktivitete në shkollë me rastin e kësaj dite. Bëm një throwback. Berti, ai ke ndesur kondicionerit se plasë vape? Jo, zoti mas në ka ndodhur. Gjithashtu, sot festohet edhe dita të zgjidhurit konflikte. Domethënë sot duhet zgjidhje konflikte që ke. Unë këto kohë, i vetmi konflikt që kam është me këto njerëz që vejnë bidonin aty ke vendi parkimit dhe nuk parkon dot makinën, se gjithmonë ke një bidon, një kovë, një karton, një gjë. Është të mërshme dhe duhet të rollaten për gjetur një vend parkimi. Kështu që unë i ndava dhe i qajta gjithë hallet e mia. Me këtu i mbyllim hallet. Urojmë edhe Encës, është personazhi i vetëm që sot feston ditëlindjen. Dëgjojmë edhe këngën edhe hikim. Me që se tani e mora veshur për vete. Feston ka dhe Lori Hoxha, i bjem kështu. E feston sot, i urojmë dhe 100 vite. Kam dëgjuar që nuk po feston në Shqipëri, apo e kam gabim. Si pas lajmeve që kam parë në TV Pikal, nuk është se kam burimet e mia specifike. Gëzuar dhe për Lorin dhe për këdo që sot feston ditëlindjen. Do të shkojmë tani tek një djalë që gocat vdesin për të, kjo është më se e sigurt. Ne kemi gjithmonë interes për të parë kush është e dashura Ledrit, me kë është Ledri aktualisht, po pse është me këtë që është aktualisht, e të tjerë. Dhe shpeshherë e kemi patur për të mos thënë gjithmonë ka qenë pjesë e Like Ship Top 10, ose ndryshe çartet muzikore të javës nga vendi 10 tek vendi i parë, dhe gjithmonë ka patur një pozicion goxha të mirë Ledri Vulaj. Edhe kjo vlen teksohet dhe të përmendet. Ka ardhur para se të vinte Vera dhe Vapa dhe Koliku dhe Gushti, erdhi me u harrum na 2, që gjithashtu bën një hashtag i fuqishëm në rrjetet sociale. Pastaj erdhi me Young Zerkën, me Se si je nona, pastaj erdhi me Butën Mbire, një këngë që edhe javën e shkuar ka qenë pjesë e Like Ship Top 10. Tani më në fund, teksa ne e prisnim një performancë solo të Ledrit, më në fund erdhi një këngë, një TTZ, që unë nuk jam e sigurt, po mendoj që është tona zezat në rast se e përkthen apo jo. Se vetëm këtë fjalë mbaj mend nga kënga dhe kjo është fjala që përsëritet më shumë se askush tjetër. Siç duket, pika e fortë e këngëve të Ledrit është kjo Black and White Mood dhe Bardezi. Edhe në këngën në fjale ka bërë të dukshme këtë lloj efekti. I ka marrë me vete janë 120.000 çuna, se dhe këtë e ka një tjetër fiksim, edhe tek ajo Jon Vula, po njëjtë ka aplikuar, e tek shumë këngë të kësaj natyre. Sigurisht duke qenë se quhet Tona Zeza, është veshur i gjithë me të zeza, ka ardhur një version shumë ndryshe. Leçi është veshur dhe me kostum në një pjesë me sa e vura re, dhe nëse kishim parë ndonjëherë Ledri me kostume për jashtim kur bën reklamat e kafes. Gjithsesi, deri më tani produksioni i Ledrit është pritur më të vërtetë shumë mirë dhe madje është cilësuar si një ndryshim i tij, si në stilin e të kënduarit, si në tekstin që sigurisht e bën vetë, po ashtu edhe në ardhjen e videoklipit e tjerë, duke i dhënë kështu një duartëfëktje shumë të madhe Ledrit kësaj here. Edhe komentet tuaja si në Facebook dhe në Instagram kanë qenë shumë pozitive, kështu që Ledri ta gëzoi sot në një damë të çmimit si Hot of the Day. Shoj. Do flasim për dashuri. E shikon që s'duhet flas për dashuri se më zot dhe kolla. Në një kohë kur mendoj që gripi ka kaluar, vjen dhe më troket dhe thotë jo, jam këtu. Se normal dash me shalët jashtë tani në nëntor, do vi dhe gripi. Aq më tepër që unë kam kthyer një herë këtë fundin këtu sipër, që ta bëj çik më të shkurtër. A duket? Nuk duket. A mëse nuk duket. Nuk kuptohet se janë një ngjyrë këto të dyja. Okej, sa çmendur që kem bërë me këto flokët. Çfarë po shef andaj? Do shkojmë në Instagram tani, pastaj në Facebook, sepse kemi nxjerrë një foto të Eni Koçi dhe Gencë se nuk ja di fare atë emrin e komplikuar që ka. Edhe se janë një çift që po bëhet tani një vit, ku flitet që mund të jenë në një lidhje dashurie, po nuk e pranojnë. Nuk e pranojnë derisa i pam në të njëjtin ascensor me njëri tjetrin, prap nuk thanë asgjë, domethënë mes të natës. Vajtën bashkë te dasma e labit dhe prap nuk e pranojnë marrëdhënien e tyre, thjesht përqafohen dhe puthen domethënë si miq të mirë. Edhe kjo mund të qëndrojë. Kështu duke qenë se ne i kemi quajtur edhe gjithë portalet mbarsi çiftin më të ri të showbizit, do të shohim pak se ç'mendim keni ju dhe si ju duket ky çifti, se këto kohë kemi dasma pafund, çifte pafund, vetëm dashuritë kemi, se kjo është shumë e rëndësishme. Tani
Ku jemi? Tek zim në zin, që nuk besoj se është noisy, po është nga këto fansa zinatorët, apo si e quajnë veten këto. Thot si e bukur atë bisha. Klajdi thot nuk më pëlqejnë. It's Julie Ryder thot s'më pëlqejnë. Angela thot jo keq. Lediana thot të them të drejtën nuk më pëlqejnë fare. Roni pastaj ka bërë një koment që nuk e lexoj dot. Angela thot cëk. Klaudia thot janë shumë të mirë. Jessica thot nuk shkojnë fare. Rea thot janë një çift shumë cool e Nikoçi dhe Gens. Jessica thot është një Jessica tjetër kjo. Thot super. Albio thot nuk e di, po më duket sikur nuk shkojnë me njëri tjetrin. Melia na ka sjell një link këtu që tani përtoj ta hap. Rushdie Lusha thot duken si babe biu. Ua ç'ishte kjo? Erioni thot nuk shkojnë bashk. Rudina pastaj ka bërë një koment të gjatë, prit ta komentoj. Kur zemra jote rre për një tjetër, s'ka rëndësi mendimi të tjera, por me që kërkohet komenti dua të them super çift. Po kose nuk është se do na dëgjojnë ato, po për muhabet po e bëjmë ne këtë çështje. Zybe 11 thot ndonjëherë nga miqësit më dha lindin dashuri të vërtetë, as zemra nuk pyet, vjen në atë moment papritur dhe unë mendoj që shkojnë bashkë. Edhe ky ishte një koment gjithashtu tepër i bukur. Ju përshëndesim shumë gjithëve që komentoni, sidomos ju që bëni komente pozitive dhe na ka marrë malli për ato që na bënin komplimente në një kohë, tani s'na bën askush komplimente. Thjesht komentoni për temën. Kjo është e tmerrshme. Do të shkojmë te një tjetër këngë. Okej, bëj një foto pa mendje ti ndërkohë. Mirë? Okej. Me që se rrim me telefon. Jo, po gjë. Tani, që të bëjmë edhe pak serioze, duhet ulem para se të rëzohem nga kjo, nga krau divanit, se sot nuk që kam në kushte për të nejtë aq komode sa që unë kam qef të ri. Tani, kam përshtypjen është bërë njohur edhe prej disa javësh, po funksionon dhe po të gjojmë lartë e poshtë nismën më të këndshme, që shpresoj shumë të ketë një rezultat sa më të mirë të mundshëm. Nisma një ligj 4 putra, një nismë e cila synon mbledhjen e firmave për të siguruar miratimin në parlament për një projekt ligj ndaj dhunës së kafshëve. Është trirë sigurisht në gjithë qytetet kryesore të vendit, nisur nga pamjet makabër të keq trajtimit edhe të një qeni. Kështu janë ngritur shumë njerëz dhe persona që janë për mbrojtjes së drejtave të kafshës, duke synuar për një ligj dhe për të bërë një peticion më saktë ku mblidhen firmat e gjithëve. Në total duhet të jenë 20.000 firma. Kështu që ne do t'ju bëjmë për gjithë ju që jeni në qytetin e Tiranës, në rast se nuk keni informacione detajuar se ku mund të shkoni dhe t'jepni firmën tuaj dhe sigurisht mendimin tuaj, që është më se sigur që është i nevojshëm edhe ka vlerë shumë në peticionin në fjalë. Ne do t'ju përmendim ku janë këto pikat kryesore ku gjeni ato stendat edhe mund të shkoni edhe të firmosni dhe ju dhe t'jepni kontributin tuaj, pse jo për diçka që është më së normale edhe duhet bërë. Në Tiranë, këto janë pikat e mbledhjes së listave për ligjin e kafshëve, një ligj 4 putra, është e para tek Vet Hospital Tirana. E dyta mund të shkoni tek dhe do gjeni standën tek O&B Vet Clinic. Pastaj është tek Pet Care Clinic, gjithashtu një klinikë veterinare, është tek Animalandia Pets dhe e fundit fare është tek Sheshi Wilson. Gjitha këto i keni në orë 17:30 dhe mbrapa, domethënë në orë 17:30 montohet stenda dhe deri më vonë do të mund t'i gjeni aty vullnetar ku mund të shkoni dhe fare lehtë mund të jepni firmën tuaj, emër mbi emër e të tjerë për të bërë dhe ju pjesë e nismës një ligj 4 putra. Kështu që informacionin besoj e dham gotat detajuar. Do të shkojmë tani tek një personazh e cila pa çka se titullin e këngës e ka The Greatest, ajo shpesh jo vetëm nga mediat, nga moderatorët apo nga gjithë këto që kanë deri diku influencë në botën e medias, se cilësojnë si great voice, është nga këto personazhe që na dha një leksion shumë të mirë që në fillesat e saj, sepse tregoi që muzika, sikundër bën edhe Adele, është muzikë është ajo që unë bëj, jo ajo që unë shfaqem edhe dukem, është sia. Kjo situata u bë shumë romantike, mendoj tani. Do flasim përsëri për Dua Lipën. Të lutem boll. E dëgjuam, e luajtëm, ta dëgjojmë prapë. Do flasim për Dua Lipën. Unë mendoj që na është bërë kënga një nuk dhe nuk dua që kjo këngë të bëhet si Despacito apo si Rockabye një kohë që kishe frikë të dëgjoje se dilte paniku, aq shumë kishim dëgjuar. Okej, konkretisht do të flasim për Dua Lipën. Ajo ka qenë në ftuar, në fakt e keni edhe në Instagramin e saj video në fjalë që do t'ju pëlqej pa diskutim shumë. Ka qenë në ftuar në një televizion francez dhe një format edhe një program francez ndër të tjera, edhe përpos intervistës super komode dhe të këndshme që mund të ketë, dhe një sekuencë e kësaj të fundit ishte Dua Lipa që e çojnë tek studio e
parashikimit të motit, edhe do t'jepte dhe të bënte parashikimin në modit që shohim. Ka bërë shumë gallata me shqiptimin francez, se sigurisht nuk e bënte dot, si nuk e bëjmë as ne tjerët. Dhe më në fund e ka mbyllur duke dhënë edhe temperaturën në Prishtinë, ku ishte 23 degree, 23 gradë sipas Dua Lipës, edhe ka bërë një mbyllje duke tani thatë, do të shkojmë tek kryeqyteti i Kosovës, tek Prishtina, të shohim se si është temperatura atjetha dhe është kaq gradë, është si në Paris. Mirupafshim, me kaq që mbylli, sigurisht ka pasur shumë ovacione në publik, kjo është pjesa ku thot just like in Paris. Edhe me kaq që mbylli dhe ka pasur shumë ovacione duar tërkite dhe gjithçka ka shkuar mjaft mirë. Është argëtuar shumë Dua Lipa, janë argëtuar ato që ishin prezent në program, por edhe fansat e kësaj të fundit. Do të mbetemi tek një artiste tjetër shqiptare, e cila paçka se ka mbyllur kështu sezonin e verës me koncerte dhe tani po pushon në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po pushon dhe po kënaqet pafund dhe po prodhon dhe lajme. Është Samanta, ajo për cilën ne po flasim. Pavarësisht se ku shohim këtë foto në lidhje me vendin ku ka bërë foto dhe Capital T dhe me ato çështjet hipotetike që mund të jetë një lidhje me Capital T, kësaj here Samanta është bërë pjesë e koncertit të Jay-Z dhe ka shijuar një koncert fantastik, koncert i cili është bërë nga kompania e reperit njohur Jay-Z nga Rock Nation dhe Tidal, ka patur pjesëmarrjen e emrave më të mëdhenj të muzikës dhe çfarë fati Samanta, si për shembull Luis Fonsi, Daddy Yankee, Iggy Azalea, Steve Wonder, Jennifer Lopez, Chris Brown, DJ Khaled, Fifth Harmony e shumë të tjerë. Si duket, ky koncert është bërë me qëllim pamirësie, për vetë faktin se biletat e shitura do të shkonin të gjithë për të prekurit nga fatkeqësitë natyrore. Është argëtuar, ka dhënë edhe kontributin e saj modest pa diskutim. Sa mirë dhe sa xheloze janë për Samanta në rastin konkret. Ne e sillim tani me një ndër këngët më cool që Samanta ka, si ai. Dikur e preferoja këtë vendi derisa kuptova që mezi më arrin këmbën në tokë, edhe thash do ta nuk do ta frekuentoj më kaq shumë këtë, se pavarësisht se më pëlqen shumë, se është nga këto ngjasi ato vendet e Pinterestit apo jo, është shumë i këndshëm, shumë i bukur. Alberti se po më shef aty dhe po më vën siklet tani. Yll duk. Ua, ky është fokusi spontan. Si e Alice? Mirë? Do të shkojmë te një studim shumë interesant për gjithë ato që shohin ëndra dhe kam përshtypjen këto ëndra që ne do të paraqesim tani tek studimi, janë ëndrat më të përgjithshme dhe më komune që i shohim praktikisht mund t'i kemi parë paktën një herë në jetë të gjithë. Për shembull, a nuk ju ndodh që tek sa shihni ëndra ju duket sikur po rrëzoheni, është ajo ideja sikur ti po bie. Ka një kuptim pa diskutim dhe ne trëmbemi gjumë si pa dashje. Të biesh, do të thotë të shohësh ëndër duke rënë nga diçka, tregon se po vareni shumë nga një situatë e veçantë në jetë dhe sigurisht ju keni nevojë të relaksoheni. Çfarë duhet bëni kur shihni ëndra kështu sikur po bini gjasmë? Në vend se brengosni rreth humbjes së kontrollit, ndonjëherë ju thjesht duhet të besoni në vetvete dhe lini gjithçka të bjerë në vendin e vet në mënyrë natyrale. Domethënë të biesh ti nga krevati në mënyrë natyrale. Së dyti, të fluturosh si kastrozizo. Të fluturosh, do thotë ti je në gjendje të fluturosh në ëndër, do thotë se ju e keni liruar veten nga disa rrethana që ju kanë shqetësuar dhe munduar shumë në jetën tuaj. Ja çfarë duhet bëni në rastin konkret? Asgjë. Ju e keni liruar veten nga gjërat e sikletshme në jetë duke marrë vendimet e duhura, kështu që e vetmja gjë që duhet bëni është të ndjeni krenar për vendimet. Së fundmi është kur në ëndër të ndjek dikur, se kjo kam përshtypjen me sa vëmendje po më dëgjon. Edhe kjo është gjithashtu një ëndër që kam përshtypjen i ndodh masivisht. Kur të ndjek dikush në ëndër, do thotë që ekziston një problem në jetën reale me të cilën dëshironi të përballeni, por nuk gjeni mënyrën se si të përballeni. Kështu që ajo çfarë duhet bëni është të përballeni me çdo problem të mundshëm që ju del në jetë. Shumë e vështirë kjo se çfarë duhet bëni. Do të shkojmë tani, duke shpresuar që ju a kemi zgjitur një pjesë dërmuese të hallave. Do shkojmë te një tjetër këngë. Con lo mío todos se mueven. La fiesta la llevo en mis genes. Yo soy la reina de los nenes. Si kisha gjuar në Beyoncé të kënduar në kështu gjuhën si latine në gjane, tëra e bëra. Okej, do flasim pak për, unë thash dhe në hyrje të FunDay dhe kam përshtypjen se kur bëhet çështja, kur bëhet llaf, por thashë them edhe për lek, ne vdesim me i marrë vesh këto muhabetet dhe kjo më ndodhe mua siç më krijohet një gjë këtu derisa ta marr vesh për kë bëhet fjalë dhe si është jap. Është lançuar, është publikuar dhe ka dalë tani më lista e 100 personazheve më të pasur në botë.
Tani mund të ketë kështu në klapa që nuk tregojnë emrat, po këto të paktën janë ato që nuk kanë frikë ta tregojnë pasurinë e tyre. Sigurisht mund të pritej në krye të listës së 100 personave më të pasur në botë është Bill Gates, sërish edhe herën e fundit që është bërë e dukshme dhe ditur kjo listë, ka qenë po Bill Gates i pozicionuar në listën e 100 njerëzve të famshëm më të pasur në botë, dhe në vendin e dytë, në rast se keni menduar se është Beyoncé, më falni, por e keni shumë gabim. Nuk është Beyoncé, sigurisht mund ta kishit menduar. Në vendin e dytë qëndron ndryshe, siç e quajmë edhe P. Diddy, ai ka rreth 2 dekada pas daljes së parë në kompetimin Celebrity 100, Diddy kryeson klasifikimin. Kështu që për këtë vit e keni në vendin e dytë dhe ja hodhi dhe Beyoncé. Beyoncé është në vendin e tretë në fakt. Jo, e tretë Beyoncé renditet me $105 milion. Pastaj është edhe shkrimtarja e njohur J.K. Rowling. Pastaj vinin këto me radio, po Drake, vinte pastaj kush është ky tjetri i grupit Coldplay? Wow, sa shumë pas kanë qenë këto të pasurit më burit dhe eut. Okej, është një listë e komplikuar, rëndësi ka që vend para vazhdon të jetë Bill Gates. Beyoncé ka rënë një pozicion nga viti i shkuar, sa i takon listës së 100 personazheve të famshëm më të pasur në botë. Lajmi mund ta gjeni edhe në tv.al, duke i parë këto emra që të mund t'i keni zili në maksimumin e mundshëm. Një tjetër lajm që është kam shtypur më interesant se ky i pari, është këtë që do të sillim tani. Nuk ja merrte mendja askujt që Bela Hadid mund të ishte në një marrëdhënie dashurie me Drake, po ku ka zë nuk s'është pa gjë, kjo është më se e sigurt. Çfarë ka ndodhur? Kur dolën pak fare ca fashateme të vogla që Bela Hadid mund të ishte një raport dashurie me Drake, ishte vetë mami i Belës që tha, "Ua, çuçja, jo." Gota ime në asnjë mënyrë. Ka ndodhur e kundërta, konkretisht sepse burimet e afërta, sa më pëlqen kur e them këtë burimet e afërta, qetësohuni pak me këtë muzikë se nuk po dëgjoj të vetë. Ka qenë burimet e afërta që kanë treguar se që në qershor këto të dy qenë kanë një marrëdhënie dashurie me njëri tjetrin, madje që nga lodhur shumë Drake se i ka dërguar lule pafund, bizhuteri të shtrenjta pafund për ta bindur, dhe kështu kanë vendosur që marrëdhënien e tyre të dashurisë, pa u bërë një vit, nuk kam ndërmend ta quaj marrëdhënie dashurie, ta mbajnë jashtë vëmendjes mediatike. Kjo ka qenë edhe një zgjedhje e Belës, sepse duke qenë se është lënduar shumë nga një këngëtar gjithashtu kanadez, nuk dëshiron që të përfshihet në lidhje dashurie etj. Presim tani që t'i kapin në i paparazzi në kështu që ta bëjmë të dukshme, se mbetet edhe kjo me një pikpyetje në fund si lajm, padyshim unë mendoj që do të jetë një çift shumë i bukur. Për të përshëndetur Belën, ne dëgjojmë Drake. Tek histori dashurie ose grafika që ne bëjmë për historitë e dashurisë, sot kemi përzitur një djalë i cili mund të flitet për lidhje, për flirte pafund, por jo për histori dashurie. Sigurisht ai ka thënë vetë është nga këto tipet bad boy që nuk preferojnë të dashurohen, edhe të paktën edhe sikur të jenë dashuruar nuk duan t'ia pranojnë vetes së pari dhe botës së dyti. Është noisy çuna dhe goca. Ja kush janë lidhjet e dashurisë që mund të jenë për folur tek këtu, asgjë nuk është e sigurt se mos na nxehet noisy se thotë ka më shumë se kaq. Së pari u përfol për një lidhje mes Noizit dhe Tunës, lidhja e tyre u përfol shumë, madje u bën bashkë edhe si partner një format televiziv, gjithashtu edhe këngën Baba Gjyshi viti 3 ishin bashkë në klip, por në një intervistë Noizi tregoi se kishte patur thjesht raporte me këngëtaren nga shkupi, pavarësisht se këtu në tekst është shkruar shumë shkoqur. Adelina Tahiri është personazhi i dytë. E vërteta doli teksa reperi tregoi se kishte më shumë se shoqëri me këngëtaren e njohur Adelina Tahiri, pasi gjërat kishin shkuar akoma më shumë se aq, por nuk mund të themi për një lidhje dashurie, më shumë ishte një lidhje pasionante. Vdes Noizi me bën çik kështu si njësh. Së treti është Rike Roci apo Roci. Hajt mo, thuhet se lidhja me modelin dhe ish banoren e Big Brother ishte një ndër lidhjet ku Noizi ishte përfshirë emocionalisht, por kjo lidhje nuk bëri që ato të përfundonin bashkë, dhe një ndër arsyet pse Riko u bë shumë e famshme në atë kohë ishte lidhja me reperin. Me sa duket, Noizi nuk ka shumë dëshirë të ketë lidhje me vajzat VIP, por dëshiron vajzat jo shumë të njohura për t'i bërë pastaj ai të famshme dhe me. Si këto ishin vetëm këto të famshmet, se mund të ketë shumë të tjera të pafamshme, edhe nga këto lidhje pasionante, lidhje dashurisë ka bezdi Noizi ta quajmë kështu. Do të shkojmë tani tek një Starboy, është The Weeknd. Jo,
po thuaj çfarë duash, vjen dhe të presim me te pallati jot Marsida. Po ku kam më mirë. Jera hat fare. Tani bëjmë këtë këngën kështu. Sot që unë thashtë kombinohem dhe nxora shalet jashtë, ti ke vajtë dhe një vesh me pantallona gjata. E të mashme. Edhe ndër të tjera, Sara është këtu si çdo javë, e kemi thënë tani më. Është e shtëpisë, nuk ka pritje me tapet kush se kjo është e shtëpisë. E mo. Edhe sot u shqetësova se nuk të pash te grimi. Po nuk kam thërë asgjë, nuk kam rrezuar asgjë. Tash si ka mundësi që s'ka qenë Sara thej në një gjë këtu se. Kisha punë te montazhi. Ah, pas ke thyer diçka te montazhi se. Nuk ta mësoj që ti nuk e rrezuar në objekt. Mundojmë të jemi kujdesshëm. Sara, mirë se erdhe. Mirë se të gjeta. Unë e di që ke qenë shumë me zënë me xhirime dhe me gjëra non stop gjatë kësaj kohe. Po, edhe jam kënaqur shumë sepse bëjmë kështu gjëra më të ndryshme dhe ka lezet, më pëlqen. Se sa mbaroja unë, lindi operator thoshte hika se jam te Sara. Thash Sara. Kështu që e di, po gjithsesi ke marrë atë satisfaksionin tënd. Pastaj shkonte ngujohesh në montazh, gjithkohës. Ajo është rutina, xhiron montazh, ham ndonjëherë. Të do të jeton njërë, po aty të jemi. Jeton me ajo. Pastaj të nesërmen, si çdo gjë përgatitet që të premte në 17:30, të vi edhe inserti radhës, emisioni radhës, gjërat e radhës etj. Para se të shkojmë tek ajo çfarë ke përgatitur për nesër, në Instagram më thuaj pak si shkoi javën e shkuar. Shkoi shumë mirë. U kënaqja sepse edhe me këtë rast e ke parasysh kujdes edhe unë për veten, bëm maske. Unë shkova pa make-up, isha kështu. Unë mezi po pres xhirimet e jem kështu pa make-up. Edhe bëm edhe maske, edhe u qetësuam, edhe pastaj mbaron xhirimet dhe ndajmë me maske që të trajtohet pak lëkura. Po edhe është e lezetshme se zakonisht e ke parasysh që merrem me gjëra nga më të ndryshme dhe nuk kemi kohë të kujdesemi për veten, edhe gjinaf, sepse duhet të gjejmë kohë. Edhe unë gjeta me xhirimet, okay. Rudina pati në ankesë për maskën. Jo, Rudina në fakt pastaj bleu disa gjëra. Tha me këtë rast, më që më thot do marrë edhe një gjë. Rudina ku ka nevojë për maska, ka lëkurën shumë të mirë. Vërtet? Po, sa xhilosu bërë shumë të mirë. Një tjetër personazh që do të kesh nesër është një ndër personazhet më të kërkuar, sidomos nga target grupi këtu në In, më të preferuar dhe nuk është herë e parë që ti je bashkë me Kidën, se Kida do të jetë nesër nga Aja tek Zhëja në programin tënd. Çfarë keni sjellë ndryshe nga hera tjetër, se dhe herën tjetër keni qenë bashkë, domethënë është e dyta intervistë që bëni mirë. Kidën e kam shumë çan sepse okay, të gjithë e njohin që përsi këngëtar gjë, është shumë chill, se një është shumë e mirë. Edhe flismin edhe kështu edhe këtë radhë nuk bëm ndonjë gjë me make-upin, se më që ja bëm. Kida do performonte. Edhe thashun do të shoqëroj që parasysh, më që më lutesh. Do të shoqëroj. Edhe bëm pjesën e flokëve, ndoqja edhe pjesa e soundcheck-ut, si funksionon një soundcheck nga momenti që ajo performon. Do më pëlqen të shkoj një këto mbrapa skenit dhe ndajja me publikun, si performonte, se e vështirë është, sepse është shumë e lodhshme. Performonte sot në Tiranë, pastaj ditën e nesër me ishte në Zvicër. Edhe kjo jetë e këngëtarëve është realisht shumë e vështirë, sepse ne shikojmë që është diçka shumë e bukur, performojnë, vishën bukur, por realisht lodhen shumë. Edhe po folën për rrjetet sociale, sepse ishte shumë kryestar, do ta pyes nëse merresh ti nga momenti që kem Instagram, Facebook, Twitter, Snap, merresh ti? Tha po, merrem unë, pastaj ke përsëri pyeta realisht sa kohë të konsumon. Edhe ishte kështu shumë e sinqertë. Edhe tha, me siguri shumë. Po ti nuk do na e thuash përgjigjen që ka thënë Kida. Po si ja rregullove flokët aty? Ja rregullova flokët, po sepse erdhëm tani ajo i ka lënë flokët rehat. Si edhe unë kemi lënë flokët rehat, edhe kishte poshtë, e thashun ti kap gësheta, më tha kap. Nëse ke mundësi mi kap gësheta. Edhe ishte kështu tipi që ajo nuk di të kapi gësheta, thashun mësoj. A mësove, ishte quick learner Kida? Po. Okej, ishte pastaj në të njëjtën kohë bëmë edhe një live me njerëzit, më thonë edhe njerëz të bënë gësheta. E ndam edhe këtë eksperiencë me publikun. Nuk ndenjet pa një rrjet social. Pa diskutim. Ishte bukur, kënaqem sepse edhe publiku ka dëshirë të shikojë atë në një version pak më ndryshe, jo vetëm si ajo vajza shumë e kuruar, shumë e bukur, kështu. Se ajo është realisht shumë e zgjuar, shumë e haftë, edhe mirë do ishte ta ndante me publikun në këtë pjesë. Okej, ju keni ardhur shumë ndryshe nga herë e fundit, kjo është më së sigurt. Nesër do të mund ndjekim Kidën, shumë ndryshe nga që keni parë, edhe ne pothuajse asnjëherë nuk i shohim backstage-et. Është herë e parë që shohim se çfarë bën një artist kur kamerat fikën praktikisht dhe kur klubi apo atmosfera ku ato do të këndojnë dhe kërcejnë është bosh. Sara do na e tregoj këtë për herë të parë edhe këtu në Tv Albania nesër në 17:30. Ne do të shohim tani trailerin, edhe ti kujdes mos të në gjë kritikesh. E shohim. Këtë herë në InStyle. Do të jemi me Kidën dhe sigurisht
Surprizat nuk do të mungojnë. Sot edhe never again. InStyle, çdo të premte, ora 17:30. Këto fajmë duket se keni bë me ironi për mua. Se flet për vajza që po t'i shohësh në foto, duke në 2 metra, thua ç'është gjithë ajo shal, po t'i shohësh live, 2 metra mund t'jenë takat, por jo shalë. Gjithsesi, janë këto truket edhe stilet e se për këtë punë s'ka njëri që nuk më thot mua po ti, me 2 metra në televizor shisa që jenë ke kështu. Që është mëse normale dhe nuk ka ndonjë problem. Përkundrazi, kam pas menduar që dukesh e gjatë duhet të rish kështu të paktën shumë ka thënë Edvina Meta, por nuk qenë ka e vërtet. Duhet bësh një përsyrje këmbë aq e frikshme, sa s'di çfarë them. Ja disa stile ose më saktë është bërë edhe trend tani më, që gocat më të bukura të Instagramit, njëkohësisht blogere që ne i ndjekim për të parë fotot e bukura që ato bëjnë, kanë pozuar në këtë mënyrë, se siç duket, ky që ka një tjetër stil që ti mund dukesh më e gjatë. Së pari është Lori Hoxha, e cila është edhe goca e ditëlindjes në ditën e sotme, dhe këtë foto e Lorit është e kuruar edhe tepër e bukur madje. Së dyti është Angela Martini, po pse ka nevojë Angela duket e gjatë? Ajo e dim që i ka ato shalë 2 metra, dhe është shumë e dukshme madje. Një tjetër modele do të vi tani është Niki Del Giorgi, që është shumë cool, shumë interesante si personazh. Aurela Hoxha nuk mund të rinte pa e bërë edhe Aurela këtë stilin e fotos, për ta përmbyllur me shoqen Aureles, që është Oriola Marashi. Gjithashtu shumë e përfolur në media për format seksi, që është bërë OTR se kohët e fundit, e të tjerë. Vallai, preferoj dalë shkurtës ta kthej këmbën ashtu se kështu ti sa do më pihet dhe do më thyhet dhe një zotë dia do mund të jetë në rregull pastaj. Do të shkojmë tek Eminem. Never stray too far from home. Another one. Po ju pyestim në Facebook se në Instagram mbaruan punë për çiftin më të ri të showbizit, se kemi vetëm çifte të reja tani në showbiz, dhe kjo është një gjë e mirë, edhe shumë gjë e mirë. Po mirë të kemi çifte standarde, ama se kush ri dhe merret pastaj. Me lajme që nuk janë aq pozitive. Do ta them mbi emrin. Eni Koçi dhe Genc Prel Vukaj. Ata janë bashkëpunëtorë të mirë, paktën i kemi parë në produksione muzikore. Okej, nuk ja them asnjëherë si duhet mbi emrin. Si e ka Prel Vukaj apo Prevlukaj? Një lëmsh i tmerrshëm me mbi emrin e Genc, prandaj preferojmë të themi Genc. Thjesht ose Genc jetë në ëngjyt një herë një kohë. Tani nuk kanë planuar marrëdhënie, por si i shohim gjithandej me njëri tjetrin, edhe është fakti i ditur që këto dy janë bashkë dhe madje edhe burime të afërta. Siç janë burimet e afërta të Bela Hadid dhe të drejt, janë dhe burimet e afërta të Enit dhe Genc, thonë që këto dy janë në një lidhje tani më. Edhe tham, pa të pyesim njerëz çmendim keni ju lart e poshtë për lidhjen e Gencit dhe të Eni Koçit, të shohim, nuk është sa të do na dëgjoj se çfarë themin ne, por nesa për muhabet me njëri tjetrin. Kemi përzgjedhur disa komente në Facebook për t'i lexuar tani. Ami thot Eni dhe Genci mendoj që nuk shkojnë me njëri tjetrin. Ambra Nezha thot, ato nuk më pëlqejnë fare. Sami Korça, wow, po më pëlqejnë shumë, thot. Berti Odoro, Berti Tjek. Jo, thot, nuk i dua këto, nuk më pëlqejnë. O Berti, e di që nuk qenë ti, më për i dhe më së streso. Laerti thot, po janë shumë të mirë, Rita nuk është nuk është se nuk më pëlqen, po thjesht mendoj se nuk shkojnë me njëri tjetrin. Inshallah nuk i shohin këto komentet Eni dhe Kenci, se kam përshtypjen do ndahen, se shumë pak njerëz kanë thënë që këto të dy shkojnë me njëri tjetrin. Gjithsesi produksioni muzikor që kanë bërë së fundi është një produksion shumë i këndshëm, i cili është pritur mjaft mirë nga publiku gjithandej. Do ndalem tek një tjetër produksion që është i fundit nga një ndër bandat të mia të preferuar, Ori Public ne i shohim tani. That's the way it was. You was good on the low for a faded fuck. On some faded love. Mbarua! Jemi në fund të FunDay edhe për ditën e sotme. Do të përfundojmë kështu për të takuar sigurisht nesër, mos harroni që nesër është dita e Like Ship Top 10, ose ndryshe është dita e chartit muzikor të javës edhe e 10 këngëve më të mira shqiptare. Kështu gjithë ato që preferojnë dhe janë fanatik të muzikës shqiptare keni rastin e fundit sot për të votuar këngët tuaja të preferuara. Nga vendi 10 tek vendi i parë ne do t'i listojmë ditën e nesërme për t'i sjellur pjesën e dytë të FunDay, por fshi këtu dhe me informacione interesante për artistët këngëtarin apo këngëtarin që është
në vend të parë 2, 3, 4, 5, 6 deri te vendi 10, kështu. Si kundër këtë çart muzikore ne sjellim edhe të dielën në orën 10 të mëngjesit në një radio në frekuencën 105.7, prapë me njëri tjetrin jemi në mëngjes, edhe dallaver do të bëjmë, edhe muzikë të mirë shqiptare do të dëgjojmë se jo. Kështu që votoni në intv.al/top10. Megjithëse jemi te këto çështjet sociale, të rrjeteve sociale, mund të bëjnë edhe pjesë jona në çdo rrjet mundshëm social. Gjithmonë në emrin Tv Albania, si në Facebook, në Instagram dhe ku t'ju doj zemra, na shkruani, mos harroni të na komentoni sot nga ora 6 të postojmë një tjetër pyetje në Facebook, ne sot do të lexojmë komentet tuaja me dëshirë të madhe, pse jo. Edhe mos harroni të ndiqni gjërat e bukura që sillen në pjesën e mbetur të ditës, duke filluar nga reality show Dance Moms me ca mama të çmendura dhe ju do qeshni kjo shumë e sigurt në 17:00. Edhe sot kemi takimin e parafundit me Krip dhe Piper me Deshtashën Mateo, me Artion edhe me Indritin, që na do të sjellin një tjetër recetë kuzhine për të gjithë ju, këfundi ma apo qitruri. Do të mund gatuajnë diçka që mund ta gatuani dhe ju në shtëpinë tuaj. Pastaj është edicioni informativ që vjen nga Eliri në 18:30. Pastaj do të mund të ndjekim kolaudimin me Mateon, me Marcelin, edhe me Vinin në orën 20 të darkës, kush e di çfarë kanë rezervuar në orën 19, se ora 20 është për bruskën dhe s'ka shanse të lëviz kjo çështje. Në orën 20:00 do të mund ndjekim serinë e radhës të telenovelës Brusko, ku tani situata është realisht e qartë, e dukshme dhe që po mundohen të mbulojnë sekretet e tyre dhe të gjejnë me një zgjidhje që si s'duket nuk do të ketë tani për tani. Sinemania do të sjellë një tjetër film në orën 21:00 dhe Bates Motel do të startojë një tjetër episod i serialit në orën 23 ose ndryshe në 11 të natës. Kështu që nëse nuk do të dilni, s'është ftohtë, rini në shtëpi dhe sjellim shumë gjëra të bukura. Rini në shtëpi, pini çaj dhe shikoni Tv Albania. Ndajmë këtu bashkë, takojmë nesër, duroni dashuri. Boom.